element cilët shpesher janë diskutuar edhe në studio televizive, përse i përket dhe bumit të ndërtimeve, por qoftë edhe zbardhjes parave, do më thënë në ndërtim, deri tani nuk kanë qënë të lidhura shumë me organizatat ndryshme kriminale, po kanë qënë kërësisht nga një loj veprimtarie kriminale që është zhvilluar edhe brënda vendit tonë. Mos harrojmë këtë fakt, qoftë elementi ashashit, pra, ka shumë element cilët ndërfuten, pa dyshim. Ne nuk do dëshironim që pikërisht këto lloj fondesh të vinin nga organizata të tilla, sepse po u futën, është shumë më vështirë të çrrënjosësh. Prandaj, në rastin e parë, do të thonë, ishte vërtet shokuese të dëgjoje këtë lloj përgjimi. Gjithsesi, Alba tha mirë që deshte një farë kohe qetësie për ta tretur mirë lajm. Dhe fakti i rendjes pas kësaj, do më thënë, për ta përdorur, se këtu kemi dhe një lojnë bivendosin nga që jemi dhe në fushat elektorale, fakti për ta përdorur në funksion të fushatës dhe jo të për të marrë me fenomenin, këtu pasaj nga të rohen qështjet.